Me nisjen e sesionit parlamentar deputetët demokrat mbështetës të Gazmet Bardhi te Sali Berishës. U bën bashkë mëngjesin e së shtunës në kryesinë e kuvendit për të diskutuar vimësinë e atij që cilësojnë aksion politik me bllokimin e seancave të kuvendit dhe mbledhjeve të komisioneve parlamentare. Por skenari opozitës tashmë duket se është lexuar nga mashoranca, teksa deputetët opozitar prisnin në ambientet e kuvendit nisjen e komisioneve parlamentare. Kuvendi lajmëroi se mbledhjet do të zhvilloheshin online. Në agendën e parlamentit, parashikoi që të zhvillohej Komisioni i Ligjeve, ai politikës e jashtme si dhe Komisioni për veprimtaritë prodhuese, për pos miratimit të kalendarit të punimeve. Disa nga çështjet që deputetët e kuvendit pritej të diskutonin fizikisht ishin seancat dëgjimore me kandidatët për diplomatë të jashtëm në Japoni dhe në Shtetet Arabe, diskutime për disa ndryshime në ligjin për tatimet mbi të ardhurat si dhe projekt ligje të tjera. Deputetët opozitar nuk iu bashkuan kolegëve socialistë në diskutimin online. Përfaqësuesit e opozitës kanë paralajmëruar se nuk ka kthim pas nga aksioni politik deri në pranimin e kërkesave për ngritjen e komisioneve hetimore dhe ndryshimin e përbërjes së Komisionit të Reformës Zgjedhore, për të cilin Partia Socialiste ka gjetur dakordsinë me mbështetësit e Lulzim Bashës.